Kishtë të vlerë të madhe, uh, marka Gjermane, uh, franga Belge, uh, edhe franceze e tjera, uh, kishtë të vlerë shumë edhe u hyrë një leki jeshtë zakonë shumë i mathë në këtë vend. Plot 1.2 miljard dolar u muarë nga firmat piramidale dhe kur uh, këto firma piramidale ranë dhe renja e tyre filloj, herët, por në janari në vitit 1997, në më thënë që ato e morën të të pjetën dhe njerëzit vinin të kërkonin lek të tyre, nuk i mjenin do të me, kjo pastaja beri, në më thënë e qoj revoltën në maksimum. Ama ja, sa pa për është të tani, kure me ndonë, Nuk arim në ta besosh, si ka mund si që u morën shqiptarve gjithë parat. Ja u morën sa njerëz të cilës kishin as arsim, as uh, mëndë. Po u zitën... Ato shpitë që si me... <laughs> si me shufra, këtë unë që ishën ato të studës, që njërë shumë, njështë hithin lekat, hithin. Po pikër hidh. ishtë, por aman unë zitën, unë zitën nga shteti, unë zitën nga kjeveria e kohës, unë zitën nga presidenti asaj kohë, se nëse të delë presidenti vendit, e para njerë kje, pikër i ajo forës politike që ishën për shtetë atere, ishte partia demokratike. Me ato para, ata bënin fushatat elektorale, pjesën më të madhe, pjesën e Luanit e kanë marrë ata, e kanë marrë pushetarët e asaj kohe, e kanë marrë politikanët e asaj kohe. Ma dje edhe dy krave, ka patur dhe na krau, ishe me të vërtet opozit partia socialiste, po disa nga këta që ishe me të vërtet në opozit, këta e grin gjaferin, e grin uh, atë bashkim uh, uh, si e kishte a firmës tjetër piramidale, ja kujtoj unë mjemrin dhe shna ratita një a i, e grin në bashkim Drizën, e grin në uh, dhe bi alimuqën e të tjera Shpoton duke një, i marrë dhe kesh, duke i ja marrë dhe, dhe kesh, edhe merë kesh, ishte bërë, do më thënë, takimet ku mereshin parat, ishte të ka e arabit atje lartë në linz, edhe atje vinin tufa tufa këta politikanët, edhe merë thasna dhe bi edhe bej fushatë elektorale, bli vota e tjera, edhe dualat o zgjedhjet e, e, e 1997-ës. Të, të asaj, të nënë të gjashtës, të majtë lërës e të, të, të majtë majt i masakrona po, edhe të pushtetit vendore, i fituan edhe pushtetit vendore, e fitoj për dëja të dhe në haqë, dhe u tha, ja shko sa pas të fituan, thas, me piramidave, jo në gjitha. Dhe pasaj s'ka me lek dhe a i del në kulmi që ishte që, do njerëzit tani duhet të mblidhin mendje në mos qonin me, Ta. se të, gjema u be në muaj nëndor dhe jetor, do pas gjedhjeve të, të pushtetit vendoru, be gjema, gjema u be, i dhe më shumë para shkuan, kura i tha parate shqiptarve janë të pastra, pra nda këto në firmat piramidal janë të sigurta, do me thënë këto para. Atere u be, gjë njerëzit u vërsullin e quan më shumë. Ama, nuk e pranojnë, dhe... shumë, Berisha, bajnë mund që ka thënë parate janë të pastra. Nano më pas, ka thënë, do të ja u këthejmë parat, 100% në Vlorë. Nuk e pranon askush këtë gjë që janë thënë. I është lënë në një farë mënyre medias që i ka... Po këto janë thënë, njerëzit diku do besonin. Po, është e vërtet, është e vërtet, të dyja do më thënë janë, por kjo njerë që u muarën edhe në nëma që do këthende. Në nëma, në nëma në shtë këtë deklarate beri fil pas burgut, të pelenës, do më thënë, edhe këtu tiranës, i do a burgu. Edhe aji, do më thënë, me atës këterë kë, që kë i panë burg, a i, do më thënë, donde me shdo kusht të, të merte pushtetin, edhe a i shka ilë, të është jo 100%, për, për të 150%, do më thënë, se i fliste, do thë, nuk i fliste logika, nuk i fliste, po i fliste ajo, emocioni i, i qastit, gjithat një. Gjerit në një gjallë nga njerës e të e piramidale, për shumë, nuk e kam i denës, me su dënë qa u bë? E arrestuan ata më pas të gjithë? Po i bën burgun, të gjithë kam bërë burgë, e tërë jetojnë sot, edhe ve bjali muqa jeton sot, po jeton edhe... Ku jeton? Po jeton edhe midis tira, në tira jeton. Kanë më para ata? Po, dhe bi u një qeshtje që mori dhe mua, do më thënë avokat, edhe do më thënë si ka ta ndiset kjo, kjo punë, do më thënë si, si arrin uh mm -huh. -hmm. uh, puna. Kishe një qeshtje që kishe bëndë më shumë e djalin e ti, edhe do ta përfaqësonja në apelë edhe i thoshe a unë ullu të kafja, sa të vijun se kam një gjyq tjetër, ullu shte kafja, merë të kafe dhe uj, dhe pasa i thoshe a unë hajte sa le gjyqit a i nuk ngrish, se s'kish lek të pagun të kafe në dhe ujnë kafja, duhet vinja unë të i pagun nja kafe në dhe uj. Ja, këshu ka të ndisë në fund, edhe këshu është edhe sot. Pa pesushme, pa para. E, pa ja, kjo është e vërteta, nuk, nuk e them, nuk e shpik këtë gje. Këshu përfundojnë, do më thërë. Përveç, gërgjalli u vdish, ndërko që ajo ish ajo që ishte koka të gjallica, i vdhish buri, më dhe një të historë, me paka shumë të gjithë... Po, shemësi kadria. Shemësi e kadria. Sudja? Sudja po. nuk e di, rona së ron, sudja, se sudja ishte më interesantja në të gjitha ato, do më thënë, në të gjitha... Pape, sush. Sudja... Uh... Sudja ishte pasqyra e qeverisë sa tërshme dhe Por presidentit. Kus që e kompetenti sudja? Po kompetenti dhe saj ata ishin sudës. E di kompetenti, thoshta. Sudja me ata ishte lidhur, lidhur, me qeverin e kos ishte lidhur me Ministrë Financa, me këta të uh, gazit dedes, me shok këta që i vinin, me thënë atje edhe që i ebni kur ajo fuqizonin, i thoshin hec, kishtë edhe kshiltar në mrapa. Pikrish këta që edhe ja mërënin faktikisht, edhe që i mërënin për fushat elektorale. Po si jo, këto parti të ishin jo, bërë. Do me thënë, i farë mënyrë, ata ishin si që janë tani, që ti hedhë firmën, por parati i mërë dikush tjetër, ishin bulesat. Po problemi është nuk e bënë, nuk ishin trute e asë të drizës, asë të vebi ali muqës, të një kapter atje në uh, ushtrije ishte e tjera, nuk ishin këto mende tyre. Kjo ishte organizuar, e mirë organizuar, dhe thënë, uh, për t'i quar në këtë feregje, dhe më thënë, shqiptarët, edhe ishte mjeti mi mirë, mirë për t'i, ti vjedhur, për t'i glabruar, dhe me ato vjedhje që bënë, edhe fushat e elektorale bënin, për po edhe pasurit madhe vetë ata vunë, edhe vjen problemi që në dhemi ku janë parate e uh, firma firmave firme Në rrasë e kërkohen parat e firmave ti mos bej asin jetë tjetër, vetëm bej, do më thënë, bejë, paranë në përmjet pasurive të paluqme që gjithë ishë pushtetarët e kohës apo edhe këta që janë, kanë sotë. Pra qarë pasurisht kanë këta, qarë pasurisht kanë njerëz dhe afert këtyre. Merit gjitha to, analizoj një për një futi në filtrin e një kontroli të mirë filt financiar dhe nëzirë me pagat që kanë marë, me dietat që kanë marë, me shpërblimet e ndryshme, me uh, ato vjerin e vjerën që i pas kanë një muar, e tjera me radhë, sa bëjnë edhe pas taj sa janë që nuk usifikohen dhe do shikoni që, kemi të bëj me një malë që nuk justifikohet, edhe kemi të bëj me një grusht dhe, do më thënë, që kanë marrë këta para nga, nga shtetje tjera me cilat nuk mbajt, do më thënë, nuk mbyll do të muajnë, edhe jo të vesh pasurit tila maramendë, se këshu që ato lek, faktikisht, aty ishi, edhe në këtë aspekt, nano, mas e ka patur, do më thënë, mendjen e në vetë, mas e ka punuar në atë ko mendja që përkrisht këto do marrë, do më thënë unë, këtë malin e mathë, por pa. problemi është që aji do më thënë u përzive vetë në gjerat të pista pasaj dhe leku është i poshtër.